Faleminderit zonja Bella për prezantimin që i bën se marrveshje. Sigurisht që ne jemi pro për çdo marrveshje që ka të bëjë me interesat e qytetarëve shqiptar. Por ajo që unë dua të flas sot si Komisioni i Sigurisë Kombëtare, me qenë se kemi edhe zëvendësministrin e shëndetësisë këtu, dhe ne si komision kemi përgjegjësi jo vetëm për sigurinë, po them atë në kuptimin e mirë të fjalës, në rrugë apo për veprat penale, po ne kemi të bëjmë edhe me sigurinë që ka të bëjë dhe me shëndetësinë, me ushqimin e me radhë. E kam fjalën këtu për skandalin tek onkologjiku, ku të gjithë e pam në dritë të diellit se si qytetarë shqiptar sërëllatëshin dyrve të spitalit të smur me kancer, me ilaqet skaduar në pamunësi për të marrë shërbimin shëndetësor, duke i detyruar të shkoni në për spitalet private. Pra, duke cënuar drejt për drejt jetën e qytetarve. Unë kam folë edhe në sancën parlamentare dhe du t'i bëj dysa pyetje zëvendësministrit të shëndetësisë, shqetësime të qytetarve që kanë të bëjnë me mungesën e aparaturave në spitalet e Tiranës, por edhe gjithë Shqipërisë. Çka do thotë që du të di dhe ndoshta do ishte mirë të na sillni dhe një informacion me shkrim në momentin që këto aparatura do të jenë në spitale apo do vinë në funksion. E kam fjalën për një aparat PET scanner që identifikon kancerin përpara se të përhapet në mushkëri. Një aparat PET scanner, nga dhënat që kam, nuk ekziston në asnjë nga spitalet tona shtetërore dhe ekziston në spitalet private. Dhe pyetja ime është çfarë, cilë është arsyeja që shteti shqiptar nuk e ka bler këtë PET scannerin dhe kur do të krijohet mundësia që në spitalet tona të ketë një PET scanner që qytetarët mos detyrohen me shku me pagu për një kontroll 2000-3000 euro në për spitalet private. Dhe është turp i madh që të mos ketë një aparat shteti PET scanner, ndërkohë që kryeministri ka premtuar shëndetësinë falas i detyrojnë njerëzit të shkojnë tek spitalet private për të bërë një test për të parë se ku e ka kancerin. E dyta, kërkojnë ndjesë, ndoshta nuk e shqiptoj mirë në gjuhën mjekësore, është një aparat tjetër tek neurologjia, angiografi apo ndoshta quhet një. Ky aparat ekziston, por nuk funksionon. Pra është në spitalet tona, cila është arsyeja që nuk funksionon dhe për një ndërhyrje, për një procedurë me këta aparat shkon 15.000 euro. Kishim rastin e atij artistit Fuga, që umlodhen njerëzit, mlodhen para dhe shpëtuan atë. Po njerëzit dhe thjesht që s'kan mundësi të kenë lekët të bëjnë 15.000 euro një procedurë. Tjetra, urgjenca e spitalit për një kohë shumë gjatë u dojgjë. Mjekët flasin vetë atë që është djegë me qëllim. Nuk di, ka në një konkluzion dhe tani, keni në informacion ju dhe a është vonë plotësisht në punë, se deri para pak kosh, para e një muaj, qytetarët detyroheshin të shkoshin në spitale private për të bërë një ndërhyrje, një koronar apo ku e diun, ndërhyrje sepse nuk ekziston dhe ishte djek spital urgjenza me gjitha pajisjet. Në një kohë që ka asnjë vit që ka që është prorruar me 17 milion euro të shpenzuar për urgjenzën e spitalit. Dhe në lidhje me këtë aparatin e kobaltit, a janë marrë masa që të mos qëndroj më në për këto koridore dhe spitalet, sepse a ju dëmton jo vetëm pacientët, por dhe mjekët. Pra, në vërtet tu kishim marveshin me Greqinë që shumë mirësh, po ka më emergjense se siguria e qytetarët të vdesin njerëzit me kancer, të vjedhen njerëzit të vdekur, të vjedhim ne, të detyrojmë të shkojmë në për spitale private, në një kohë që shëndetësia falas ishte, po të them ajo propaganda e madhe që bëri dhe erdhi në pushtet 2013, një ndër këto ishte dhe shëndetësia falas. Faleminderit. Faleminderit zoti Dogjani, dhe unë bashkohem me shqetësimin tuaj lidhje me
të problematik ju vini para komisionit, po sot rendin e ditës ne kemi një marveshje tjetër, kemi një renditët përcaktuar, ditë në ejnë të Ministria e Shëndetësisë do jetë një interpelancë për këto pyetje që ju bëtë, ka që mund të thebë se është në drejtën tuaj, zonja zëvëndës ministre, do i përgjigjeni për rendin e ditës, apo këto që do përgjigje dhe ministrë. Lutem tani, unë jam për këtë pun, jam unë jam për këtë punktu, për të thënë që në rendin e ditës kemi... Po, ajo përgjigjë vetë, ajo ditë, ajo zëvendës ministri e shëndetësisë, që ose do të përgjigjë, përgjigjë, mos e sugjesiono, as mos e intimido, ajo ndoshta ka dëshirë, ti thu mos dilë nga rendin e ditës. Po jo përse pandaj nuk kemi kooperativ, pandaj ka rregull. Po si ja kooperativ zotri, po kemi një renditë të përcaktuar. Ora jemi komisioni sigurisë kombëtare. Siguria kombëtare është cënuar me rastin e onkologjikut. Është cënuar jeta e qytetarëve shqiptar. Qytetarët vdesin për shkak të pamundësisë me mashtrimin shëndetësor. Është i drejtë. Aparaturat nuk janë atje. Një peckanë, shteti. Problemi është i drejtë, vendi është i gabuar. Po jo për zotri, më vjen keq tash, le të përgjigjet vetëm valla. E ka ndorve. Po nuk e kemi përgjigje. Unë do t'i përgjigjem. Ti mos e, ju mos e intimidoni. Jo, më unë tash jam dakord me shqetësimin tuaj. Është shqetësim shumë i rëndë. Ditë e ditë ministra do jetë në kuvend do raportojë ditë. Unë kam zënë vetë ministrin. Vetë tjera. Unë sugjeroj të përgjigjet për rendin e ditës pastaj. Ti vet ajo. Pastaj zëvendës ministra si antare. O zotri, unë kërkova edhe ta sjell informacion me shkrim. Ndoshta ai thot, nuk i di, këto doja sjell me shkrim thash. Ju lutem na sillni sepse nuk është hera e parë që unë ngrej. Jo tani që plasë ska tani. Unë dakord jam me ju. Rastin e urgjencës kam folur ju as një muaj më parë. Vendi është i gabuar. Dhe për çfarë? Plus asaj, e dini më zotri që ka 4 vjet që nuk rishikohet lista e banave të ministrëve. Ministra do jetë në interpelancë. I sigurisë jetës. O zoj, mos më ndërfret lutem. Shiko, 4 vjet nuk rishikohet lista e barnave të rimbursueshme. 4 vjet qytetarët marrin barna të cilët janë skaduara. Për marrëveshjen IPA. Zoti do gjatë për marrëveshjen IPA. Ju lutem, a mund ta lëm zonën? A ka mundsi ta lini mos e intimido? Jo mos e intimido. Ajo e di vet, thot s'du. Okej, okay, është në unë nuk e detyroj se do gjatë u bashkova me shqetësimin tuaj. Faleminderit, le ta lëm përgjigjen. Dhe po sugjeroj është ndaluar sugjestionimi dhe ta intimidosh zonën ministrin. Jo mëse për këtë punë jam këtu për të moderuar, të lutem. Shiko, po ti je pra fund për ta moderuar ne, po jo për ta diktuar se si përgjigjet zënës ministra. Po jo më i thash që ditë në ejte në rendin po, e ditës dhe të është e interpelanca e ministrës së shëndetësisë. Ditë në ejte është po, interpelanca, unë e pyta sot zënës ministrën, sepse është që shqesim shumë i madhë, mërë zotri. E di si është puna... Ti në shtas kështë ku të spitali, unë shkoj shpesh se kam njështë të mi. Zëndës ministrë vjenë në munges me porosit të dhe përgjigjat atë që jetë ministrë. Të vjenë vdekurit, mos ketë një aparat PET scanner, të mos rishikohet lista e barna me të rimbursushme që 4 vjetë, ato ilaj që kanë dalë nga moda, kanë dalë ilaj që 3. Këto për i kërkoj unë. Zëndës ministrë ka ardhur në munges të dhe me porosit të ministrë. E ka përcaktuar ajo se çfarë duhet thotë. Po, ora, shiko, ajo ka, kjo e di vetëm o zotëri. Shiko, ju nuk mund ta intimidoni as ta sugjestinoni, as ti sugjeroni fare. Ajo ka drejt, thotë, unë nuk du, pastaj e vlerësojnë qytetarët. Nëse kjo, mos e ku e di ti që se di që kjo ndoshta këtë peckanën e kanë marrë, dhe thotë, po, marrë keni marrë, e unë e falenderoj fyqyr që e kanë marrë, ose e kanë larguar atë aparatin e kobaltit. Let las vet, unë këtë po them. Por dakord, më pyet edhe për Ukrainën, nuk e di datë mund të ketë lidhje me sigurinë me gjithë atë. Shikojmë jemi komision sigurisë kombëtare, unë edhe për Ukrainën nuk e pyes ata, pyes ministrin. Po pyet ç'të them unë ministrin. Unë po pyes për Ukrainën, Shqipëri që po vdesin njerëzit për shkak se s'ka mundësi me marrë shërbim shëndetësor. Për këto po e pyes.